Ora, që është keni bojë? Po, si kanë qënë? Po. Më shëtëre. Më nëjë kalëzu në që e interesant. Me numra të telefonit të shkuar në letë? Po. Jo, s'kam posë numra të telefonit për porra. Jo, mërë, qëfarë, qëfarë. Qëka nëjë të shka interesant? Për porra, për porra. Me qëropa. Mi vesh qëropa të lesh, da, ha? Më marsh me vesh, diqyrë. Për porra, e kam vesh, për shumë, kur ka desh dikosha, ku këpëtan se pablio kësëm për dhatë i vjen keqë. Për me dollë bashkë me tonë takim, i ka vesh që me ditë që la është qëropa të leshtë. Ne i shenjë diska tjetër, Pabljak, ne i sharet? Po kam qefë mi posë kuës më tërë në tash, tash për di, mo. Po tash, mas pori, qëre, për që tradite o ko për mës me hupë, mës me hupë tradita shqiptare, i në konë edhe kongatarët për para. Kanë kënu konë me qëtëllia, me shërkia, krejt. Tash, kur për dollin me kënu tri e treja tash, nuk din shko ka thëtë. Pështjellën me i farhorë një që aty kështë për dalë me bërë një shka, ja në marë, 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 marë. Kujina, kujina te, te, kujina një me te, te vishja. Kështë një peshkira ti pështjellës. Te vishja për shambull. Po, dhe. Te për shambull, Iva, unë e kom lecu shumë tituj për Ivën, Iva, në ashtaj ke poti, po besaj tituj për ty, në stop shkrujnë për tolet. Ako naj pjesë trupi që s'kanë shkru për ty, alo, për tolet. Ose kallë meshkujt. Titoj të ndryshëm. Po, për shambull, që kjo t'ka bom me... Më konë ma interesant me po, ha? Në fakt të gjitha... Jo, sërmë, nuk është se i shof të gjitha titujt, ato që më bjen t'i shof, por interesant dhe nuk mund t'a them kë kam parë, se nuk është se i mbaj më...